zgjedhjet, ndryshimi i qeverive të tjera normalisht. Ti çfarë të malet, a? Për çata? Jo për Minalin, që na lënë në protestë. Pse nuk e përmendën që Serbia është e shkel marrveshën? Që del hap të zi, thot nuk bën me votu Kosovë. Po nuk është se përmendin, basë se përmendin. Se përmendin. Por përmendet. Do të më përmend me pak më shumë. Ska Beral kanë më përmend 10 herë që Serbia pe saboton, edhe më alon edhe Kosovës një herë foj. Pse ju? Hajde që me bu një analizë pak më neutrale, hajde që pjalojnë edhe një herë foj. E ju të mos më përmend Serbin kur? Nuk ka Kosova akter destruktiv. Shqiptarët kur si nkon aktet destruktiv? Shqiptarët kanë bu gabime, i kanë bu zeza vetës, pa aktet destruktiv mardhoni ndërkumtari nuk ju nkon kur. Serbia o kur, gjithë mund, mës në avje morë, mës në avje morë, më thonë. Po me qenë destruktiv. Desha të them, mësoj përket të më herëtu përmen puna e kompenzimit. Nëll, pa marë parasysh që nuk u përmen këtë deklaratë. Momentin që buam antar shilit të Evropës, qytetari i Republikës Kosovës e fiton drejtën me padit Serbin në gjykatën për të drejtat e njeriut Strasburg. Oh. Që nuk zgjidhet ky problem. Në mënyrë ligjore. Ti je të bu marrëveshje me shteteve. A mo do të thonë që ti ja ke fal politikisht, ja ke fal shtetit. Ti ty e fal shtetin politikisht. Serbia ka fal shërbis, që individualisht ti dojt, mundet mundzion këshillë të Evropës në gjykatën e drejtave të njerëzit, po individualisht, si shtet, ja ke falë. Mërë krenar, buqisje për ne vetësët. Nështa, për hirë të procesit normalizimit dhe të njohjes që ti po thu duhet me na njoft, se duhet me na njoft, nështa ka qenë kompromis i dhemë shumë, po i duhet. Po pse po thu e kena hek për përgjithsis, Haler? Po zyrtarisht e heqëm për përgjithsis. Serbin. Pse e kena hekë për përgjithësit? Nësë kena hekë? Jo, u hekë si shtetë... Nuk shkru, krenar, a ki lezu dhe një rotën. Ata të zhdu kërët i ka mbunë në mënyrë sistematike sërbët. Më falni, sistemike. Shteti e ka mbunë. Ku për shkru, naja? Ku për shkru? Çakoli dhe ku po shkruan. Ti ke në shkruani marrë. Jo, do të më shkruaj. Ligjë çakoli dhe ku po shkruan. Ligjë ndërkombëtare, ligje. Mbi cilat ligje? Ligjë i ligji OKB-s. Po ky s'është referencë OKB-s, kjo marrëveshje. S'ka. Pse s'e kanë bërë referencë OKB-s? Ne evoluojnë sa ne. Po s'po evoluojnë. Problemi jonë është si po degradojnë. Sot vin atu gjyku lufta nga gjykata speciale. Është ka gjykohet, ka ndryshon historia. Qështë të gjykon NATO ja vetën? Ska posu që kë Gosovë ka posë ndërmarjet për bashkët kriminale. Qështu është? Edhe që kjo ndërmarje për bashkët kriminale, i pas ka zhduk do njerës. Pas ka me që NATO ja vetën edhe NATO ja vetën bërë pas ka me që. Tha e kemi liru shtetin nga përgjithësia sepse plët të zhdukur ka posë. Nga paramilitar, grupet armatosura. Vëqishë tje të fola, pa i vynë mëre me folë, që ashtu se du të me shita atje në Beograd. E do me thonë, e kur ti si vynë me shitë Kosovë, po thonë? Qësh mundet me thonë, kur ti buri mirë, kur ti buri mirë nuk e shitë Kosovë, a? Aparatin, për dalim për neve, aparatin shtetëror, ata e ka organizu shdukene. Nuk po shkrun, o kërër, nuk po shkrun. Nuk po shkrun. Po që që? Mëre qa kuali dhe qa përshkrun. Pak. Lebre po dërmë me po që që le. I kemi po ndryshe si të votën edhe Israel. Ale ato është me Gjermanin, edhe NATO edhe mbej, po dërmë me patit Gjermanin 1.3 trilion, po dërmë mi kërku kompenzim për luftën në dytë botërore. Po, a edhe që shka përfundu lufta dytë botërore, a edhe? Qëqë. A e din që ju boni gjëgjë në Rembergut atë? Këtë dina që shka përfundu. Do s'peden. Ajo është aleat me ta. Po, po, edhe për një kompenzim. Për historiku. Si anol kërkush kompenzimit. Ka thot jetur mua. Sepse lufta dytë botërore ka përfundu me një fitus të qartë dhe një homës të qartë. Po edhe këto është ashtu. Fitusit s'kan dhonë përgjësi penale. Po edhe këto është ashtu. Nuk ka dënum. Së kishim mujtë me shpallë Republik Kosovë. Kam zonë sot të dënum. Sot të dënum i ka. Mësë të shim kona viktima. Apo me në gjë e këshim fitur ashtetina. Ajo është qështje humanitare. Ajo është qështje humanitare. Shpërblimi ka ndodhë dryshe. Jo me përshën gjithësorë. Ne imi të barabartësat. Sot nga ka barazu kurti. Na kemi zhduk, ata kanë zhduk. Na s'kena posë shtetheqë. Edhe kërkon nuk shkruan që aty... kërkon nuk shkruan që ka pas luftë 600 serb janë zhduk. Lexoje më re, lexoje më re. Janë zhduk, 1600 vet janë zhduk. 600 serb janë zhduk. Jo, janë zhduk më shumë, po gjysma e më shumë janë gjithë. Serbisë deri sot janë gjithë. Aparati i Serbisë i ka zhduk në mënyrë sistemike. E ton kush i ka zhduk? Nuk e di kush i ka zhduk, gjykata. E cilat arkiva? Jo gjykata, kush i gjykata? Kosova ka marrë përgjegjësi me çel arkiva që s'i ka. Kosova më thon vetë shqiptarët janë zhduk se
Evropa bari nuk kanë. Edhe nuk jena të jetu në shikullin e nuk, të një aushita të furë. Evropa pikërisht se sa bari... Me vërë, nabe shqiptarët jështë duk, sërbë një kjo nuk jështë duk. Ok, nërë. Se qëtë atë ishë, mësë më qëtë vëqi që qëtë sërbi, kë farë, letësusi, dialogët tëtë, na kjena informata që edhe 600 sërbi jështë duk. Mare, këtë në regullë kjo. Duk me shmonë drejtësi për së cilin. Po kjo nuk kjo deklarat, nuk kjo drejtësi. Kjo e shmonë drejtësi, në e krenar. Për deri sa sot është të ubo një proces gjytësor, kundër UÇK-s, ku është dhe në periudën 2000, nuk ka një proces gjytësor, ndaj së në zhdukurënve është shqiptarë, ndaj sërbisë, nuk ka. E shmonë përgjëtsinë, sepse nuk përmendët lufta kërkonë. Unë i lexova Serbia me Bosnjën, luftës i referohen, konfliktit të armatosur ndërmjet dy vendeve. Paramenoni. Lexoj deklaratën e zhdukurve, nuk përmendën zhdukunit kërkon. Gjermania naziste, paramenoni, u konë diktatur, gati 80% e Gjermanve me zarë, se s'ma mërmene që u konë me qef me Hitlerin, sëpse në diktatur shumë i sa konë me zarë. Besa. Nuremberg nuk e kanë dënu Gjermanin. Po, ti po dhu për dojnë me dënu u qëkër. Ko nazista në nivellit më të ullë Gjermanin. Në nivellit më të ullë të kanë dënu. Nuk e kanë shpoll Gjermanin. Jo, jo, nuk është e vërtet. Po, po, dënu Gjermania naziste. Nazizme, shpak. E kanë dënu. Nazizme, e kanë dënu. Po, Gjermanin se kanë dënu. Jo, dënu Gjermania. Nuk dënu të shteti, po Gjermania naziste. Gjermania, Gjermania sot është shteti, ma... Bile, bile, ka ligjë, Gjermania është me ka ligjë penal, aspektin i cilin që e madhërën ose e justifikon nazizmin. Asë më pa kur e dim na që UÇK-ja u konë aliat me NATO-n. Qysh e dënojnë ata UÇK-n, pëtënojnë kanë edhe NATO-n? Shpejt o vojgën, o i do bojt prolla. Mësë falni prolla. Në falin, sepse, dëgjë, e para punës, Hitleri ka orë në pushtet në mënyrë demokratike, që se mujmë me quajtë në të kohë në mund demokratike. Demokratike jo po me votën e lirë. Po, me votën e lirë, kësopi me zgjedhjet lira, i ka fitu edhe ka orë në pushtet, dë mund në mënyrë, veçpak, veçpak. Mostim shumë në historisë. Ja, s'povim në historisë, e të bëjmë. Ka kalu orë në 24. Ka orë në mënyrë legale. Edhe faktikisht lufta ka qenë botërore, veç pak. Dëgjova, dëgjova të lutem. 98% fiton mënyrë legale, nuk fiton mënyrë jo legale. Lem dëgjova. Kim Jong-unin në Korenë të Veriut. Kthehemi në Kosovë. Po, në Kosovë do më kthej pikërisht. Dhe e kemi fjalën faktikisht për një luftë botërore.